Jam shumë e gëzuar që mund të ndaj shumë pjesë të rëndësishme të jetës time edhe shpresoj që kjo të jetë një motivim edhe për çdo që na dëgjon. Nuk do t'ju mbaj të fsheta, përkundrazi, mendoj që historia është një ndër gjërat më të bukura që ne mund të tregojmë për të inspiruar të tjerët. Unë me bashortin tim jemi së bashku prej 25 vitesh edhe kemi 3 fëmijë të mrekullueshëm. Në fakt, vajza e madhe e ka emrin Sera dhe ne i thrasim Sera Bera. Thjesht edhe për audiencën që na dëgjon, unë jam martuar me Joshuan që e do shumë Shqipërinë, ai vetë është rritur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por në fakt nëse ti do flisje me të, ai e di Shqipen në mënyrë të mrekullueshme edhe që e do Shqipërinë saqë ky është viti i 13 këtu në Shqipëri së bashku, por kemi dhe 3 fëmijë, Sera që është 20 vjeç, Joena është 18, Sera Bera që do të thotë Sara Arushia, po e themi në anglisht, kurse vajza e dytë e ka emrin Joena dhe emri për këdelës që ne kemi për të është Jojo. Kemi edhe djalin ton Benjamin, që është 15 vjeç, dhe ne i thrasim, edhe pse ai shpeshherë thot tani jam i madh për të më thirrur me këtë emër, por ne i thrasim Benny Boy. Por që jam shumë falendëruese për këtë mrekulli që Zoti na ka dhuruar edhe që jam e lumtur që mund të jem një nëna e Sarës, e Joanës edhe e Benjamin. Sweetheart, honey, pra janë emra që përdoren shpesh në anglisht dhe është e themi shumë shpesh në përditshmërinë tonë. Biles nuk i thras asnjëherë Josh. Nëse do t'i thrisja Josh, do thotë që është një muhabet shumë serioz. Ne si nëna kemi një intuit. Në mënyra se si më kërkojnë është kur në fakt unë jam shumë e qëllimshme që të bëj një pyetje kur sa herë që vin nga shkolla, le të themi, më thuaj kush është gjëja më e bukur që të ka ndodhur sot dhe një moment i trishtuar dhe fëmijët e mi atë pyetje presin, sepse e din që unë jam gati për t'i dëgjuar, për t'i kuptuar, për t'i dëgjuar në mënyrë aktive, që do të thotë që kur ata flasin për ndjesitë e tyre, që unë si nën, as të mos e paragjykoj, as të mos të them që ti nuk duhet të ndjesh kështu, por që ti lë fëmijët e mi që të shprehin ndjesitë e tyre, sepse duke shprehur ndjesitë e tyre, ata ndjehen të kuptuar dhe në momentin që ndjehen të kuptuar janë vetë fëmijët, edhe në fakt fëmijët e mi ne kemi provuar që fëmijët tanë në momentin që janë ndjerë të dëgjuar, kanë kërkuar një këshill nga ana jonë. Kështu që kjo është një ndër mënyrat. Një mënyrë tjetër që më kërkojnë, edhe këtë është shumë normale, më kërkojnë sepse nëpërmjet kuzhinës, le të themi, ato e dinë që mami gatuan shumë mirë, edhe që çdo ditë e kërkojnë atë pjesën e të qëndruarit së bashku duke gatuar së bashku. Kur i ke fëmijët e vegjël, ata të vinë të ngjiten mbas teje, saqë shpeshherë nënat lodhen edhe thonë, "Ok, më lë vetëm 1 minutë të jem vetëm." Por vjen një moshë që do doje shumë thjesht një përqafim, thjesht një puthje dhe është pak më vështirë. Në moshën 14 vjeç, 13-14 është më vështirë për të patur për t'i përqafuar fëmijët e tu. Me Sarën e kam përjetuar më shumë këtë pjesën e largimit, sesa me Joanën apo dhe me Benjamin. Kjo sepse nga që ajo është fëmija i parë, edhe që si një nën e një adoleshente që për herë të parë porisja një adoleshente, ishte pak e vështirë për mua.
Dhe shpesher mendoja që a jam një nënë e mirë? A jam duke bërë punën ashtu siç duhet? Fakti që vinte nga shkolla dhe direkt shkonte në dhomën e saj, mbyllte te derën. Edhe që duheshe një ftesë shumë e veçantë që të bënin diçka së bashku. Kështu që kjo është një nga ato rutinat që gjithmonë e kam parë, por dua të theksoj që mbasi Sara kaloi moshën 17-18, është një vajzë kaq e komunikueshme saqë sot ne jemi shumë të afërta. E qara e parë e Sarës ishte një mrekulli në qell, që Zoti kur unë dëgjova qarjen e Sarës, mendova sikur isha në parajs, sepse në atë moment gjë e parë që më erdhi në mendje ishte si ka mundësi që unë kam sjellë në jetë një vajzë kaq të bukur, dhe që si ka mundësi që është krijuar në barkun tim, dhe unë sot po mbaja vajzën time në dorën time, dhe është një ndjesi e papërshkrueshme, një ndjesi e mrekullueshme, saqë unë kam pasur shumë probleme ndërsa Sara po vinte në jetë, dhe në momentin që kam mbajtur në dorë, kam thënë, unë dua përsëri të kem një bebe tjetër, sepse është ajo është një mrekulli e pashpjegueshme. Por kam kuptuar që në përvojën time si nënë dhe si prind, fëmijët e mi kanë mësuar më shumë nga jeta jone e përditshme. Mënyra, le të themi, se si babai i tyre komunikon me nënën. Nëse babai dhe nëna, pra ne kemi kushtuar kohë atyre, ose mënyra se si jemi kujdesur kur ata kanë pasur një sfidë të madhe në jetën e tyre. Edhe diçka tjetër që është shumë e rëndësishme është që shpeshherë edhe Joshua dhe unë kemi gabuar në komunikimin me ta. Prindrit jenë në shumë stres, që shumë nga prindrit të kalojnë në një lloj ankthi, dhe ankthi i pashëruar çon gjithashtu dhe në reagime që e transmetojnë në familjen e tyre. Dhe diçka tjetër që dua të them është që shpeshherë ne si shoqëri kemi pak tabu që të kërkojmë ndihmë kur kemi një stres, kemi një ankth ose kur kalojmë nëpërmjet një depresioni. Dhe unë shikoj shpesh që prindrit shqiptar kanë shumë nevojë për ndihmë, por kanë shumë frikë të kërkojnë ndihmë. Kjo për shkak të paragjykimit, dhe unë këtë e shok këtë situatë. Unë për shembull kam shumë vite në jetën time kam jetuar edhe në Amerikë. Dhe ajo që më ka bërë shumë përshtypje është që prindrit kishin një lloj pra e dinin që në momentin që kishte një situatë të vështirë në martesën e tyre apo në komunikimin me adoleshentët e tyre, që ishin të gatshëm për të shkuar tek një këshillues, për të shkuar tek një psikolog. Rasti më i bukur që nuk ka keqardhje për vitet që ikin është kur shikon fëmijët e tu të realizuar, dhe pse jo, shikon edhe nipër dhe mbesa që rriten, kanë lindur, që Zoti ka krijuar në mënyrë të mrekullueshme, që dhe ti shikon një familje të madhe. Kjo është një ndër rastet më unike dhe më fantastike. Atëherë çiftet gabojnë në faktin që nuk kujdesen për veten e tyre. Unë dua të ndalem pak tek nënat sidomos. Nuk për nënat sidomos, për faktin sepse në momentin që ato bëhen nëna, bëhen 99% nëna dhe 1% vetvetja. Që kjo sakrifica e madhe për të ndihmuar familjen e tyre
ja na shkalon ëndrat e tyre, nevojën që nënat kanë për shpresë, nevojët që nënat kanë për ndihmë ose për që ne kuptuar dhe çfarë ndodh? Ndodh që nënat e lën dhe pas dore dhe pak martesën e tyre për t'u kushtuar fëmijëve. Dhe pastaj vjen një moment që nuk e kanë më fokusin tek martesa e tyre, por tek gjërat emergjente të përditshmërisë që kanë të bëjnë me larjen, pastrimin e shtëpisë, me rritjen e fëmijëve, me gatimin, dhe që është shumë e rëndësishme të kushtohet kohë, pa kohë gjatë ditës për njëri tjetrin. Baballarët gabojnë në faktin që duhet t'i mbështesin më shumë bashortet e tyre. Kemi dhe pak traditën që gratë edhe nënat marrin përsipër shumë gjëra dhe shpeshherë ato nuk lejojnë as bashortet e tyre për t'i ndihmuar, sepse mendojnë sikur ata nuk do arrin të bëjnë, le të themi, të mbajnë fëmijën ose të lajnë enët apo edhe të marrin qesen e plerave për ta hedhur në koshën e plerave. Dhe të gjitha këto i bëjnë nënat dhe pastaj ju jepet mesazhi baballarëve që e vetmja gjë që duhet bëjnë është thjesht të punojnë edhe të kujdesen vetëm për pjesën financiare. Në fakt është shumë e rëndësishme që nëse një marrëdhënie është toksike, çiftet kanë punuar shumë për të shëruar marrëdhënien e tyre dhe nëse ajo nuk funksionon, është më mirë që të jetë një divorc, sesa të jesh në një marrëdhënie toksike ku dhimbja bëhet më e madhe çdo ditë, jo vetëm për çiftin, por edhe për fëmijët. Raporti shërohet kur të dyja palët janë gati për të kërkuar ndihmë. Shpeshherë është vetëm njëra anë që dëshiron një ndryshim. Nëse nuk është ana tjetër, atëherë do të jetë shumë e vështirë për të pasur një shërim në një marrëdhënie. Unë do të tregoj një histori personale se si ka ndikuar komuniteti nënave në jetën time. Mbaj mend që Benjamin ishte një bebe e vogël kur ai në moshën 7 muajshe ai u diagnostikua me një azëm shumë të ashpër, saqë ne e çonim në spital Benin e vogël shumë shpesh, ndoshta edhe 2 herë në javë, sepse frymarrja e tij mund të shkonte deri në 120 frymarrje në minutë për shkak të azmës. Dhe mbaj mend që ishte ora 4 e mëngjesit. Ishim në Chicago, në Shtetet e Bashkuara dhe unë marr makinën duke ju afruar spitalit dhe në orën 4 marr një telefonat. Ishte një ndër nënat në komunitetin e nënave atje në Chicago dhe asnjëherë nuk ishte ndodhur që dikush të më merrte në telefon në orën 4 të mëngjesit. Dhe gjëja e parë që ajo më tha, a je mirë? What's wrong, my dear? A je mirë? Unë në momentin që ajo tha ka ndodhur ndonjë gjë, unë fillova duke qarë dhe thash jam duke çuar Benjamin në spital dhe kjo mikesh e imja erdhi në spital, qëndroi me mua, u lut me mua derisa Benjamin u bë më mirë dhe pastaj ajo më tha, Bona, do shikohemi së bashku mbas një 2 orësh. Ndërkohë, unë e çova Benin në shtëpi, Benin e vogël, unë kisha edhe 2 gocat e vogla, vajzat e vogla, dhe kjo mikesha ime, nga që dinte që unë kisha kaluar një situatë të vështirë në spital dhe tani duhet kujdesesha edhe për vajzat, ajo kishte shkuar në një supermarket shumë të madh, kishte bler ushqime për 2 javë, sepse në mendjen e saj mendonte unë do doja shumë që Bona të kujdesesh e të fokusohesh tek fëmijët dhe jo të gatuaj dhe të ketë të ndaj kohën në diçka tjetër. Ajo erdhi me ushqime, me një tufë me lule dhe më tha, kujtohu mikesha ime që unë jam vetëm një telefonat larg teje. Unë në ato moment nuk mendova më për atë vështirësinë e madhe që kisha kaluar, por kuptova që Zoti nuk më kishte lënë dhe nuk më kishte braktisur në atë moment.
që duheshe një veprim i mikeshës time që unë të kuptoja që ka shpresë, edhe që kjo histori që tregova është historia edhe shumë nënave të tjera që e gjenë shpresën jo vetëm në komunitet me njëra tjetrën, por pse jo, duke marrë edhe mesazhe që ti ke vlerë, ti je unike edhe që ne jemi këtu për të ndihmuar ty. Kjo është eksperienca ime si nën, më ka ndihmuar shumë që të jem e fokusuar edhe në ndihmën e nënave të tjera këtu në Shqipëri. Unë në fakt drejtoj një organizat për nënat me fëmijë parashkollor, është një organizat ndërkombëtare që funksionon në 108 vende të botës dhe ne kemi sjell programin e nënave në Shqipëri para 12 viteve dhe sot ne kemi mbi 30 grupe të nënave që janë nënat që prindërojnë vetëm, pra nënat që janë edhe nëna edhe baba, janë nënat që i kanë fëmijët me nevoja të veçanta, ka dhe nënat që prindërojnë në shtëpi. Ne ofrojmë normalisht komunitet, pra një vend ku nënat mund të vinë, mund të dëgjojnë një temë që ka të bëjë rreth mëmësisë, ka pyetje, diskutime, edhe gjithashtu ofrojmë ndihmë nga profesionistë, siç mund të jenë doktora, psikolog, në mënyrë që nënat të mos ndihen vetëm edhe të ndihen të mbështetura në rolin e tyre, jo vetëm si nëna, por edhe si gra, edhe si drejtuese, dhe kjo ka bërë që shumë nga nënat, kur kthehen në shtëpinë e tyre, kanë më shumë shpresë, kanë më shumë motivim për të qenë nëna akoma dhe më të mira për fëmijët e tyre. Unë kam shumë pasione në jetën time. Një ndër këto pasione është muzika, është violina. Unë shpeshherë në kohën time të lirë çdo ditë e kam si terapi të shpirtit tim edhe të mendjes time që të thjesht për gjysmë ore të bie violinës time. Edhe kjo më çon në një botë tjetër, në një botë paqeje, në një botë të bukur. Pra muzika e ka këtë ndikim në jetën time. Një pasion tjetër në jetën time është edhe aktiviteti fizik, pra të bërit palestër, që për mua është shumë e rëndësishme. Nuk ka të bëjë thjesht me faktin që të kujdesesh për pjesën e jashtme, por për mua shumë e rëndësishme është që në momentin që unë hyj në palestër, ka dhe një ndikim shumë pozitiv në mendjen time. Mënyra numër 1 që unë shkëputem edhe jam vetvetja është, unë e thash edhe më përpara, është marrëdhënia ime me Zotin. Unë kam kuptuar diçka që ka shumë gjëra që ne si njerëz mund të bëjmë në jetën tonë që të jemi më pozitiv. Por kam kuptuar që në historinë time që unë jam e vërtet kur dal përballë Zotit, sepse e di që ai më njeh mua ashtu siç unë jam, që unë nuk mund t'i fshih atij absolutisht asgjë. Historia ime ka ndryshuar vetëm për shkak të shpresës që unë kam marrë tek Perëndia im. Unë e di në jetën time që Zoti më është përgjigjur nëpërmjet fjalës së Tij. Unë normalisht lexoj Biblën çdo ditë dhe unë e dëgjoj, e marr konfirmimin e Tij duke lexuar fjalën e Tij. Dhe unë i flas Perëndis nëpërmjet lutjes. Pra është kjo komunikimi dyanshëm. Ai mua më flet nëpërmjet fjalës së Tij, unë i flas atit nëpërmjet lutjes. Edhe unë kam shumë vite, unë sot moshën nuk e them, po kam që në moshën 12 vjeç që e kam këtë udhtim me pjesën shpirtërore me Zotin. Pasaporta ime artistike është më gjithanshme. Mua më pëlqen shumë e bukura. Më pëlqen që kur të çojmë në mëngjes, të bëjmë gati për të dalë nga shtëpia, normalisht më pëlqen të vishem, më pëlqen të rregullohem, më pëlqen të dëgjoj muzikë, më pëlqen të jem një shpirt i lirë,
Më pëlqen që ndoshta edhe në moment të marr një mikeshën time dhe them a je e lirë për të dalë për një kafe. Më pëlqejnë udhëtimet, më pëlqen të dal në shëtitje me bashkëshortin tim. Më pëlqen që gjithashtu të jem e gatshme që t'i jap gëzim njerëzve që më rrethojnë. Në momentin që unë nuk ndihem mirë, këto kohët e fundit kanë filluar të kërkoj ndihmë. Dhe ndihma mund të vijë në forma të ndryshme. Mund të vijë duke telefonuar mikeshën time shumë të mirë dhe ja them të gjitha. Mund të vijë duke telefonuar mentoren time. Unë kam një mentore, pra një person që nuk është në moshën time. Mentorja ime është një grua e mrekullueshme, ajo ka emrin Nita, është amerikane, edhe ajo jeton këtu në Shqipëri. Ajo është, arsye pse unë e quaj mentoren time, është sepse ajo është normalisht ka më shumë eksperiencë në jetën e saj, është më e madhe në moshë, edhe ajo është gjyshe në fakt. Por fakti që unë mund të shkoj tek ajo dhe ajo mua më fton që unë të ndaj emocionet e mia, qofshin ato të gëzuara ose të trishtuara, dhe në momentin që unë mbaroj fjalinë time, ajo thot tell me more, më thuaj më shumë. Dhe kjo sikur hap një rrugë drejt të qenurit vetvetja. Jeta ime është shumë e bukur. Dhe arsyeja pse jeta ime është shumë e bukur është sepse kam kuptuar sekretin e gëzimit në jetën time. Sekreti i gëzimit në jetën time është të qenurit falendëruese.